se erdhe. Baba. A dhe mirë se erdhe këtu. A falemërosh, do ditë kur hapë sytë, do t'je shumë kanarë për shumë. Ka herë në ditë e kam po gjithë mon, kumë vitos ka 2-3. Ti do t'je shumë kanarë për të. Ti e, po t'i vlaj? Vlaj, po. Adërin në Krajnë, në investimin e ri, që Alfredi ka... Se kjo është punata. Shive, ja, shive të qarë qunike, shi qarë shvije ka. Me në kuj bëka. Është punata, që do të kërë një nëse. Do të shpive se kjo ka histori të bukur, kjo ka kërë shkollën e lartë për mësuse në matematikë fizikë, ka qenë në ndër të rejsh e shkollës në shëngjim, i latë gjitha dhe ka matë përsi për gjithë sektorin në të përpunimit. Respektet. Dhe, mirëse erë. Tu kemi dhomen periferike të gati të lovë, që është gati e përfëllimit e për tregun. E bërë e do më thëmë? Me në fundet të ndrejtëm, por është një fjallë e urë që thojmë që është... Atë kemi dhomen e përpunimit, tu imi në paketu në gjatë, e që është është pikosh të imam një dhe tjezoj... Atëherë, këtu paketojmë, përpunojmë dhe paketojmë gjalpin, edhe i sërë produkte shtjera që janë djath nape, djath dhije me paketim. Kushe, këtu kemi... Kjo është djathi fetës, e këtu kemi djathin e dhijës dhe djathin e djerës, e këtu e djathin e dhijës. Anis, në shqitin si e keni organizu? Më shqitin kemi ndërtu në që tip nërmare shqitet, kemi aktualisht kemi një py fogona plus agentet e shqitjes. Jo, ku është shqitin? Ne jemi prezent të regun nga Kuksi dheri në Saran. Jeni gjithë Shqipërinë? Po, në gjithë Shqipërinë, po. Sot kemi arrit një sasi qumqet i cilë janë 4 tonë qumë në shtetit. Parë si fillot investimi, këtu është gjalpi, e dhoma hengrirjes. E kemi dy fishu, sasi e kemi për i vida. Po, nga momenti që ndërtum pjesën e kësaj, ka shku 4 tonë. Edhe po synojmë kapim 5 tonë. Ideja në është që ka qenë i fjallë i orë, që është mendimi madhë për investimin i madhë, por është kraj kundër që ka nëmën e investimin i madhë e në ka bërë e me mendimin madhë. Tu kemi atë sa adhomin e pullimit. Kjo këtu është, këtuja është ajo, Endja, do të më shpejtë është, kjo është shumë e mos i në kalle. Kjo është kënaria jo, me këtë kënojemi, është djatë napës, ka i teknologi pak a shumë me macarelen, por që së është asë macarelen. Êshtë të kri, po pakri? Tani më të momente është i pakri, edhe në trejtë dhe me sasi të vogël kri. Nuk e këdhomen e përpunit, po shumë të nga që dhe ato janë duke e përpunit. Por edhe ka shkavale, ka? Po, po ju sasi në të vaja, se s'kemi pas shumë sasi për të bënë stokun e djatën. Këtu jemi ku kemi fillu. Ajo ty, ajo kësolla aty është ku kemi fillu në 2000. Ne kemi fillu me 30 litra qumë. Pasaj spustu mi thash babë të bëjmë dhe tete... Ajo ty është ku filluar në partinë e joritës. Këtu është për partinë e fritës. Më regullë jetë. Për në rëmë që prodajnë qumëshit? Mirë, për shkajtë e zërit. Mirë, mirë, mirë. Tu kemi nga... Hajde ullim, hajde ullim qikaj. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Ne bi respekte. Si ullim i tu? Ani, rëtët. Rritë rumullakët do të thotë janë gjithë barabarë, por kanë desit të t'jesh... Hale fërë, hale ba. Sa, heqë njeri i kreu në verit, ullë atë. Ullë si më shpintatë, ullë, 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 policia putohet në duhet në tavolin. Policia lokale. Policia lokale. Daj, në mund të lanë shekë. Po të i kotë lata, do të i kotë lata, po... Hajde ullu të lutëm. Ullu, në regullë jemi, fix. Ullu, po, ullu, në regullë jemi. Në regullë, në regullë, në regullë.
Do me thonë është dyfi shukë, po? Kërë është dyfi shukë. E pasionojmë të qëmë të 5 litrë në ditë. Po si e bërë i brejnë i qumëshit? E si e dhe në ta, po shko një amblinë? Jo, ne i grumojmë vetë. Kemi 4 kukonë aktualisht e bërë një mëllimin të qumëshit. Po, ta shti përgjësisht produsë të qumëshit e kanë më mirë, ta qojnë për pika dhe përpunimin se sa të boshin për para nëzire rrugë e shite me bidona, me shisha, bre. E keni më kolegë shi. E një në zëgjirë në vetë të prodhimit, Alfred i ka rreth 300 fermerë, më thotë që i duhet më shumë prodhim, shkoni a merë qumë që ne i atje me furgon, ka tankër edhe vetë. E që një që punë për ty. Dhe e ka të të shumër. Me kontrat. Me kontrat. Shmimi shqitje sot i qumëshit të lopës e 65 lek, është me lartë që ka qënë dhe një herë. Pra, fermerët po marrin një qmim më të lartë. I deles më thejët ka shkuar të 1200. Dhe në fatër dhe në rritë të kërkulloj të mami atë 1210 apo 300 të shkuar. Është qështje tregu, qështje cilësie, qështje konkurence. Dhe asis që të përpunin... Jo, po se e kam thënë me ko të gjë kur thoshin dhe thoshit gjithë bashkë që jo po do falimentojnë, jo po nuk kanë, jo po dishin ca atje që i nëziste një parti që njohim në dy, që hajde i hedhin qumshin rrugë. Nuk bëhet kjo me lëmosha, kjo bëhet me... Me punë. Jo, organizim. Kjo bëhet me bashkim. Bashkim, organizim dhe investime cilësore. Për para, shpërndaheshin dy leksha si mas qepit, edhe prodhusit ju e dini vetë se kene që vetë, dishim rrugë. Si me qanë, me qanë, të rruga, e me bicikleta, të shitë qumësht, bëshin ato të merët, gjithë rrugët ishin bushme ato tezgat që shitëshin produktet, ashtë ishë s'ka më në ato, pse? Se dhe kush bashkohet, fiton. Unë kam lopën time apo lopën e mija, bëj kontratën, marrë të që më takon. Nuk kam as nevojt dalë për rrugë, as ta hedhë rrugëve, kush bashkohet. Kush do të rri vetëm, është kundër sistemi. Dhe ky sistem nuk mund të financoj mbijetesën e ati që do të rri vetëm. Pik. Kush rri vetëm, është ndojtë në vetë, po sistemi nuk e pranon këtë gjë. Është sistem, organizimi dhe bashkimi. Jo si në kohën e vjetër që punoje për shtetin, sot punon për vete. Kur ama bashkohesh, po nuk u bashkohen shqitje, nuk fiton. Bashkimi të vlera? Jo. Veç në prodhim, me normat që të thotë, që të thotë aji që ta mbletë, do ma bësh kështu, do ma bësh kështu, do ma bësh kështu, që unë t'jemi sigur, dhe bashk në shqitje. Po nuk shqitje bashk, nuk fiton. A marrë fund kjo historie. Është kopë. Në pakte në neqo ti... Je deli që ha ujku. Pasyra diferisë sot kërë një kërë një është që ne kemi mundësuar rritjen e kapacitetëve përpunuese. Ta shti të duhet dhe një gjotë tjetër. Ty dhe gjithë pusallarëve të Lezhës tu, se Lezha është ishulli i shefave të ndojit të kuzhinës, duhet dhe një gjotë tjetër. Ty. Ta i tjetër i ka bëjë, edhe duhet një agroturizëm. Po jam në studime sipër në Andrejtë. Studimin është i urdo puno me bashkim të duhet një agroturizm. Që të vinë njerëzit, të rrinë, edhe të shiojnë gjitha produktet e tuja, të shiojnë dhe ustallikun të atë nga tim, majnë dhe kalamajt, shovin dhe delet, shkërëshojnë dhe lopët, shkërëshojnë dhe kalojnë të fundjavë. Unë të ndrejshë që i kërkes bëgën e pse diskutova... Se ju muri për para mërizi, duhet a konkuroni mërizi. Jo, po jemi mërë në familje, dhe kemi të dajë. Po shumë dajë, ku njef kapitalizmi dajë, në cili ka kërësin e vetë, duhet luftoj të konkuroj. Unë i kërkes vogël kishe, hajde e ti. Unë i kërkes vogël kishe, dhe po diskutosh edhe me zonë ministrë dhe me sekretarin. Do ishte fantastike se në qoftë të Shqipëria bë aplikimin për të hyrë në hartën e guides në mishtikë. Unë temë se Shqipëria ka bostë në datë. Se ne aty e kemi sënimin, por nukë që është jam të kemi, se ne mund të sjedhim në përë. Edhe i kemi gati. Po e ke parasur si funksionon? Pak shumë pasë, unë e kam qenë një proces. E këtë do vingë e ty,
do vinë në mënyrë, do vinë befasisht, do ulin atje, edhe do fillojnë, do shofin pecetën, do shofin birunin, do shofin kamarierin, si e soli, që aty, pastaj do fillojnë t'i shiojnë, pastaj do vinë ke kuzhina, pastaj do të thonë aqoj që ku i merë, është akome që kërët, po ne, po ka dhe një, është dhe një fazë ndërmjetme, midis yllit me shlenë, dhe asgjës është një fazë ndërmjetme që merë një raportin kurajus dhe mbështetës nga mishlenë, është fazë ndërmjetme. Ne dhe i sjedim, kemi gati për të sjedë, por zduke të vinë dhe të mos si jemi gati që pasaj tonë jo përprisë kemi qenë Shqipëri edhe tonë ka ardhë dhe kjo fazë. Dhe dje kisha një migun tim që të ardhë bashkë me shoqen, ishte me një mision në për Balkan, pa, si hadë në Shqipëri dhe nuk hadë në si vend tjetër. Nuk të diskutohet fare. Restorantën si në Shqipëri. I tash në Lezhë kesh ku jo, s'ke pa gjë akoma.